Në 89.04% janë kërkuar masa sigurimi me arrest, kjo një tendencë në rritje në krahasim me vitin 2022, ku këto kërkesa ishin diku tek shifra 86%. Kërkesat për caktimin e dënimit për të pandehurit akuzuar për këtë vepër penale rezultojnë 61.8% është kërkuar caktimi i dënimit me burg dhe në 38.18% kërkesave janë kërkuar dënime alternative. Përkësisht, shifrat janë pak a shumë të njëta me ato të vitit 2022. Në seancën plenare të FATF-s të zhvilluar në datën 27 tetor 2023 në Paris, është vendosur dalja e Shqipërisë nga lista e jurisdiksioneve nën monitorim të shtuar, e njohur ndryshe si lista gri. Ky rezultat ka ardhur ndër të tjera nëpërmjet reformave dhe politikave të zbatuara në luftën kundër pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit, dhe veçanërisht edhe si rezultat i gatishmërisë për bashkëpunim, transparencës së treguar dhe rezultateve tepër pozitive të prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm në hetimin e pastrimit të produkteve të veprës penale. Për këtë, Shqipëria nuk do t'i nështrohet më monitorimit të shtuar të FATF-s. Rezultati këtyre masave është progresi evidentuar në rritjen e efektivitetit në hetimet për veprat penale kundër pastrimit parave, të parashikuara nga nenet 287 dhe 287B të Kodit Penal. Të dhënat statistikore të vitit 2023 tregojnë se për veprat penale të parashikuara nga këto nene, janë regjistruar 158 procedime penale të reja dhe 15 pandehur, ndërkohë që 14 procedime dhe 27 pandehur u dërguan për gjykim, ndërkohë që rezultojnë të dënuar 22 pandehur. Në këtë periudhë, vetëm për veprën penale të pastrimit parave, si pas nene 287 kodit penal, janë regjistruar 156 procedime të reja me 11 pandehur dhe 11 procedime me 16 pandehur janë dërguar për gjykim. Sa i përket hetimeve financiare dhe pasurore për sekuestrimin e konfiskimin e pasurisë, në vitin 2023, në kuadrin e hetimit dhe ushtrimit të ndjekjes penale për veprën penale të pastrimit të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, sipas nenit 287 Kodit Penal, si dhe për vepra penale të tjera lidhura me to, në zbatim të nenit 36 Kodit Penal, si dhe neneve 274 e neneve të tjerë vijues të Kodit Procedurës Penale, sa i përket sekuestrave preventive dhe konservative, mbi kërkesat e prokurorëve, gjykatat kanë vendosur konfiskime pasurie të asetëve kriminale në kuadrin e gjashtë çështjeve, i numër ky i njëjtë me 2022-shin, si dhe sekuestrimet pasurive dhe asetëve kriminale në kuadrin e 24 çështjeve nga 18 të tilla për vitin 2022. Në zbatim të ligjit 10.192 për parandalimin dhe goditjen e krimit organizuar, trafikimit, korrupsionit dhe krimeve të tjera nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë, në kuadrin e procedimeve dhe hetimeve pasurore mbi kërkesat e prokurorëve, gjykatat kanë vendosur 8 konfiskime pasurie, si dhe 10 sekuestrime pasurie nga 7 të tilla në vitin 2022. Nëse do të bënim një përmbledhje në shifra, rezulton se janë sekuestruar rreth 97 prona të palueshme, rreth 16340 metra gatror truall, 28746 metra gatror ar, 11 llogari bankare në vlerën 2.53 milion euro dhe 434 milion lekë, nëse do i bënim total, diku shifra është 610 milion lekë ose 6.87 milion euro. Ndërkohë është kryer konfiskimi për 19 pasuri të palueshme dhe rreth 500 mijë euro. Prokuroria e përgjithshme ka vijuar ndërkohë ndër veprimin dhe rritjen e eficiencës në bashkëpunim me autoritetet gjyqësore të huaja në fushën penale. Gjatë vitit 2023, Prokuroria e Jurisdiksionit të Përgjithshëm dhe Drejtoria e Marrëdhënieve Jurisdiksionale me jashtë në Prokurinë e Përgjithshme kanë forcuar më tej intensitetin në fushën e marrëdhënieve jurisdiksionale, ku janë trajtuar 171 praktika ekstradimi nga jashtë dhe Shqipërisë, ndër të cilat janë përfunduar 45 dhe 99 praktika ekstradimi nga Shqipëria për jashtë, ndër të cilat janë përfunduar 48. Eficiencë e lartë është treguar në ekzekutimin e letërporësive, ku në 431 letërporësi nga jashtë drejt Shqipërisë janë përfunduar nga prokurorit tona 229, ndërkohë që në 491 letërporësi nga Shqipëria drejt vendeve të tjera janë përfunduar 152. Ktu vlen theksohet se në prokurorit shqiptare me gjithë mangësitë, me gjithë problemet që kanë pasur me vakancat e krijuara, rezultojnë të jenë shumë herë më eficiente në ekzekutimin e letërporësive sesa janë homologët ta në vendet e tjera. Janë trajtuar 280 urdhra arresti ndërkombëtare të lëshuara nga autoritetet e huaja për shtetasit shqiptar, të cilët nuk mund të ekstradohen për shkak të shtetësisë shqiptare, nga të cilët 125 të përfunduara. Impakt në volumin e punës kanë pasur edhe marrëveshje dy palëshe të nënshkruara. Këtu është marrëveshja ndërmjet Mbretërisë së Spanjës dhe Republikës së Shqipërisë, si shtese e Konvendës Europiane për ekstradim të vitit 57,
e cila me hyn fuqi në mars të vitit 2022, u zbatua më një herë, duke filluar procedurat e ekstradimit të shtetasve shqiptar drejt Spanjës. Në tërsi për vitin 2023, rezultoi 9 praktika ekstradimi drejt Spanjës, nga cila 8 janë përfunduar. Marveshja ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe Mbretërisë Bashkuar të Britanisë Madhe dhe Irlandës Veriut për transferimin e personave të dënuar, e ratifikuar me ligjin nr. 125 të vitit 2021, hyrin fuqin datën 5 maj të vitit 2022. Gjatë vitit 2023, janë paraqitur 38 kërkesa për transferimin të dënuarve nga Mbretëria Bashkuar në Shqipëri. Prokuroria e përgjithshme së bashku me Ministrinë e Drejtësisë po bashkunojnë ngushtë edhe me Ambasadën e Mbretërisë së Bashkuar në Tiranë për shmangjen e vështirësive që hasin lidhur me këto praktika dhe realizimin me sukses të transferimeve. Ndërkohë, prokurori i përgjithshëm në cilësinë e përfaqësuesit të autoritetit kompetent ka vijuar zbatimin e marrëveshjes së bashkëpunimit me Eurojust nëpërmjet veprimtarisë së prokurorit ndërlidhës të Shqipërisë në Eurojust, pranimit të cilës ka vijuar konsolidimin e përvojës dhe kapaciteteve në drejtim të bashkëpunimit, koordinimit e hetimeve dhe shkëmbimit të shpejtë të informacionit me autoritetet gjyqësore të vendeve europiane dhe vendeve të rajonit. Referuar të dhënave nga zyra e prokurorit ndërlidhës shqiptar në Eurojust për vitin 2023, janë mbështetur nga Eurojust 5 skuadrat përbashkëta hetimore të reja dhe 17 skuadrat përbashkëta hetimore me autoritetet gjyqësore të huaja, që vijojnë punën e nisur në vitet e mëparshme. Shqipëria ka marrë pjesë në 22 mbledhje koordinuese, si organizuese në 3 prej tyre dhe e ftuar në 19 mbledhje organizuara nga shtete të tjera. Gjatë vitit 2023, nga sektori i dekriminalizimit është ndjekur procesi verifikimit thelluar të dhënave të vedeklaruar në formular, në zbatim të ligjit nr. 138 të vitit 2015 për 155 subjekte. Nga 91 kërkesat e reja gjatë vitit 2023 janë regjistruar 77 procese për verifikim të thelluar në zbatim të ligjit 138 të vitit 2015. Këto procese, si pas organeve kompetente që kanë kërkuar verifikimin e thelluar të dhënave të vetë deklaruar në formular, nga subjektet për vitin 2023 ju përkasin 38 kërkesave të bëra nga Departamenti i Administratës Publike dhe 39 kërkesave të bërë nga Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve. Gjatë vitit 2023 janë përfunduar 85 procese për verifikim të thelluar, nga të cilat 29 vendime janë procese të regjistruara gjatë vitit 2023 dhe 56 vendime janë procese të mbartura nga vitet 2017 deri në vitin 2022. Nga rastet për cilat ka përfunduar procesi verifikimit thelluar në vitin 2023 dhe miratuar rezultati, mbështetur në 69.74.76 të Kodit Procedurës Penale, për 19 persona, materiali shkaluar për kompetencë në prokurorinë përkatëse, si të dyshuar për veprën penale të falsifikimit të vulave, stampave ose formularëve, parashikuar nga neni 190 i Kodit Penal, nga cilët 4 janë për kërkesat e vitit 2023, 2 për kërkesat e vitit 2020 dhe 3 për kërkesat e vitit 2021. Personat që kanë rezultuar të kenë plotësuar formularin e vedeklarimit me dhënat rreme, ju përkasin kërkesave për verifikim të ardhura 8 nga Departamenti i Administratës Publike dhe 1 nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Në kuadrin e hartës së re gjyqësore, Prokuroria e përgjithshme mori të gjitha masat e nevojshme administrative në bazë të një sër aktesh në ligjore të miratuara dhe u arriti zbatimi i saj të kryer me sukses pas një problem sa i përket vishmërisë së punës. Gjatë kësaj faze është koordinuar dhe u bashkëpunuar me Këshillin e Lartë Gjyqësor, Këshillin e Lartë Prokurorisë dhe Ministrinë e Drejtësisë. Çështja kryesore që mbetet të zgjidhet në kuadër të hartës së re gjyqësore lidhet me infrastrukturën. Nga ana jonë janë planifikuar disa masa që për realizimin e tyre kërkojnë angazhim ndër institucional. Ka përfunduar detyra e projektimit nga Bashkia e Tiranës bashkëpunim me Këshillin e Lartë Gjyqësor, Prokurinë e Përgjithshme, Prokurinë e Apelit dhe Prokurinë e Tiranës për ndërtimin e godinave të reakomodimi për të gjitha institucionet e sipërcituara. Pas vënies dispozicion të një sheshi ndërtimi nga Bashkia e Tiranës, do të vijohet me hartimin e projektit, por duhet të zgjidhet çështja e financimit. Për prokurorin pranë gjykatës së jurisdiksionit përgjithshëm Fier, kemi kërkuar marrën administrim të godinë tjetër, por ende nuk kemi një përgjigje, ndërkohë që vazhdojmë të kemi probleme të ose nuk kemi një, le themi, rrugëzgjidhje ende sa i përket prokurorive të Durrës dhe Sarandë, ku do të krijohen probleme mbasi këto prokurori të funksionojnë me organika të plota. Gjithashtu, jemi duke... Konkludoni, lutem. Po, jam në fund dhe pak. Jemi duke, nërkohë duke zbatuar marrëveshjen me Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Ministrinë e Drejtësisë për vënien në dispozicion të ambientëve akomoduese në gjykata dhe prokurorit pas hartës së gjyqësore. Mbetet një problem urgjent për të zgjidhur, ai që lidhet me arkivat, ku situata po rëndohet së tepërmi dhe vlerësoj se ka nevojë për një ndryshje ligjore, si dhe marrjen e masave ndërinstitucionale për sigurimin e infrastrukturës që do të mësoj ruajtjen e tyre.
Sa i përket sistemit menaxhimit çështjeve, jemi në fazën përfundimtare të mbështetjes së këtij projekti nga fondet e Bashkimit Evropian dhe besoj se shumë shpejt do kemi mundësinë të nisim ndërtimin e sistemit. Jemi në këtë fazë momentalisht. Ky është pak a shumë përmbledhja e raportit që kam përcjell Parlamentit për punën e vitit 2023. Ju falenderoj për vëmendjen. Faleminderit zoti prokuror i përgjithshëm për raportimin tuaj për veprimtarinë e ushtruar nga organi që ju drejtoni gjatë vitit 2023. Ne do të vijojmë projekt rezolutën me leximin e saj nga ana e një antarit të komisionit përgjegjës, komisionit për ligjet. E ftoj zotin Klevit Xhoxhi që të lexojë projekt rezolutën, ndërkohë që zoti Çela ju lutem qëndroni ulur për të dëgjuar pastaj edhe pyetjet e kolegëve dhe për të dhënë përgjigjet. Shpresoj që në ndërkohë shërbime të komunikojmë me prokurorin përgjithshëm për t'i dhënë në dispozicion pyetjet që janë bërë rishtas. Faleminderit drejtuesit të seancës, të nderuar kolegë, më lejoni që të prezantoj projekt rezolutën për vlerësimin e veprimtarisë së prokurorit përgjithshëm për vitin 2023, ku Vendi i Republikës së Shqipërisë, duke mbajtur në konsiderat rolin e prokurorisë në ushtrimin e ndjekjes penale, hetimin, përfaqësimin e akuzës në gjyq, ekzekutimin e vendimeve penale dhe kryerjen e detyrave të tjera të ngarkuara me ligj, duke vlerësuar gjithashtu rëndësinë e raportimit të prokurorit të përgjithshëm në kuvend, për gjendjen e kriminalitetit, zbatimin e rekomandimeve prioritare të kuvendit dhe këshillit ministrave në luftën kundër kriminalitetit dhe për efektivitetin e ndjekjes penale.